Kthehemi në studio me Jonida Agjiun, psikologe, pedagoge, njoftuar tashmë tradicionale misionit tonë, me cilën kemi bërë shpeshherë tema në lidhje me shëndetin mendor, dhe sot do fokusohemi tek shëndeti mendor i fëmijëve gjatë periudhës së shkollës. Duke u nisur që na moshat më të hershme, pra fëmijët e fillores, 8 vjeçares, dhe vetë na dali koha, Jonida, të flasim edhe për adoleshentët, nëse jo do përqendrohemi një ditë tjetër në këtë temë. Tani, Jonida, ne dim sot, sidomos kohët moderne, rrjetet sociale, shtuar bullizmi si në, po themi, kur fëmijët janë në marrëdhënie drejt për drejt me njëri tjetrin, por edhe në... E kthehemi në studio me Jonida Agjiun, psikologe, pedagoge, një mikeshe emisionit tonë, kemi folur her pas here në lidhje me shëndetin mendor. Sot do përqendrohemi tek shëndeti mendor i fëmijëve gjatë periudhës së shkollës, që na fëmijëria e hershme, pra mosha e fillores deri në adoleshencë. Jonida, faleminderit që pranove ftesën tonë. Faleminderit për ftesën, mersi t'ju bashkohem. Kohët moderne, sidomos, sjellin edhe probleme moderne, mund të quhen të tilla. Pra, janë rrjetet sociale, bullizmi pra nuk bëhet më vetëm në mënyrë të drejtë për drejtë ku fëmijët janë në ambientet e shkollës, por mund të vazhdoj edhe në rrjetet sociale, Instagram, TikTok, kemi ndjekur shpesh edhe lajme që flasim për këtë temë. Më pas janë dhe ato problemet më tradicionale, prindrit që kanë pritshmëritë më dha, shpesherë për fëmijët i ushtrojnë presione që dalin sa më mirë në shkollë, rezultatet larta. Në njërë dhe mësusët, mbajmë në kohën tonë, të shimë kanë ndryshuar pak, por gjithësësi ka dhe mësusë janë shumë autoritarë, për mendimin tim më shumë se ç'duhet, mjaft të rregullt me fëmijët. E kundërta, më pak se ç'duhet, që fëmi pasaj fillojnë dhe i kthejnë fjalë, nuk i respektojnë autoritetin e tyre. Pra problematikat janë të shumta dhe unë po e nis thash disa, po e nis me pyetjen e parë, pra cilat janë problemet kryesore që shqetësojnë shëndetin mendor, pra ndikojnë në psikologjinë e fëmijëve. Në sezonin, po themi, shkollor, kur fillon shkolla, se ndoshta dhe kjo përballje e javëve të parë mbas është dhe më stresante akoma. Është vërtet që për çdo individ, sepse jetojmë në një kohë ku secili prej nesh kalon fazën e shkollës, ndoshta që shpejt në çerdhe dhe në kopësht e më pas në shkollë, pra institucionalizimi fillon që shpejt në kohët ku jetojmë. Që do thotë që për se cilin individ lipset për shtatet edhe të jetë të ndjetë sa më mirë në këtë ambient që është institucioni. Pra që nga çerdhja, nga kopshi dhe shkolla më tej, apo duke vazhduar dhe me universitetin, apo dhe shkollimet të më tejshme. Jo për herë është e thjesht një përshtatje, jo për herë është e thjesht për individin të gjej veten në ambientet të tila. Ndoshta kjo lidhet shumë me personalitetin, me tiparet personalet të se cilit për nesh, disa janë më të ndrojtur, disa janë më të lidhur me prindri, disa janë më të lidhur me familjarët të tjerë, e kanë më të vështirë të përshtaten, sikur se ka dhe individ të tjerë që e kanë më thjesht përshtatjen në aspektet ndryshme sociale, përfshirë edhe shkollën. Këtu pa tjetër që është një aspekt shumë i rëndësishëm i prindërimit. Ndoshta nga më të rëndësishmit, sepse shkolla është një aspekt që nuk shmanget. Shkolla është një aspekt i domosdoshëm për çdo fëmijë dhe është detyrë shumë e rëndësishme e prindërve t'i mundësojnë, t'ja lehtësojnë fëmijës për shtatjen me këta institucione. Dhe për fat keq, megjithëse shpesh herë flasim për nevojën që prindrit ka për të mbështetur fëmijët, për t'i ofruar më të mirën që ata ta menaxhojnë sa më mirë këtë arsimimin, në shumë raste vëmre që prindrit pikrisht janë ata që janë edhe
ndoshta në rastin më të mirë jo ndihmues ose penges që fëmia të përshtatet. Sikurse edhe ju e përmendët në shumë raste prindrit kanë pritshmëri të cilat nuk përputhen me mundësitë, me aftësitë e fëmijës, gjë që e vën fëmijën përpara një presioni, përpara disa kërkesave të përkthyera nga ana tjetër me stres, me ankth, me probleme psikologjike për fëmijën, pikërisht për shkak të pamundësisë për të arritur këtë nivel prishmërie që kanë familje, këtë nivel të mungesës së kuptueshmërisë që prindrit kanë çdo ditë. Prindrit në shumicën e rasteve mendojnë se duke i plotësuar fëmijës një komoditet fizik le të themi me kushte komode për të jetuar, në mënyrë të gabuar mendojnë që kjo është edhe maksimumi që ata mund t'i ofrojnë fëmijës dhe kjo është ajo që presupozon që do jetë edhe detyrimi i fëmijës për të dhënë maksimumin. Por kjo nuk, në fakt, në shumë raste, nuk është asgjë. Fëmija, ajo që ka nevoj, është të ndjeti kuptuar nga prindi për mundësit e ti, të ndjeti kuptuar nga prindi për aftësit e ti në mënyrë që prindi të mbështes në këto aftësi, në këto mundësi. Dhe më pas, në procesin shkollor, duke që një fëmija i mbështetu, duke që fëmija i kuptuar nga prindi, pa tjetër që i letësohet edhe ky proces i gjatë i shkollimit. Sidomos në familje të tilla, sidomos në familje ku prindrit nuk janë pranë fëmijëve, ku prindrit nuk dinë të komunikojnë me fëmijën, ose nuk arrinë të kenë një komunikim efektiv, pra kjo periudhë në punë, në punë në punë, në veprimet e tyre, janë të përfshirë në shumë aktivitete, kanë problemet e tyre, janë prezent aty në shtëpi fizikisht duke u marrë me prapë me gjërat e tyre, me rrjetet e tyre sociale, me telenovelat, me gatimet. Pra, angazhimet e prindërve mund të jenë nga më të ndryshmet. Ka prindër që janë të angazhuar në punë, ka prindër që nuk janë të angazhuar në punë, por janë për fat keq po aq të angazhuar në shtëpi edhe prapë mungon komunikimi. Dhe sidomos në rastet e këtyre fëmijëve ku mungon prindërimi me prindin, ku mungon kuptueshmëria me prindin, kjo periudhë e rikthimit, pra pas pushimeve, rikthimi në shkollë, është një farë mënyre rikthimit tek stresi, rikthimit tek kërkesat e jo logjike, të kërkesat që nuk përputhen me ta, që do të thotë që këto fëmijë përballojnë shumë me më tepër stres rifillimin e shkollës dhe rikthimin tek burim, një burim shumë i madh stresi që është përditshmëria në shkollë, notat, rezultatet që nuk përputhen me sa duket në shumë raste me pritshmëritë e prindërve dhe nga ana tjetër kjo përkthehet me stres. Nga ana tjetër shkolla, sikurse dhe ju e that, është një ambient që ofron sigurisht shumë kontakte sociale, shumë marrëdhënie sociale, shumë shoqëri, shumë momente të bukura për shumë individ, është momenti ku krijohen shoqëritë që vazhdojnë gjatë gjithë jetës. Por nga ana tjetër, me që këtu jemi për të folë një qikë edhe për problemet edhe për parandaluar më shumë, pikrisht në shkollë në shumë raste është edhe zanafila e shumë problemeve psikologjike. Sidomos në kohët ku jetojmë, sepse ndoshta më përpara, jo se nuk ekziston të bullizmi, apo problemet të tila të mardhënjës. Kusemi bullizm të themi, se ndoshta ne marrë me qënë që të gjitha kuptojnë, ne ato nga cmimet që i bëjmë... Nga cmimet që ndodhin zakonisht në tek të njashmit, që presupozohet tjenë të njashëm, por që qartazi kanë diferenca. Pra, dikush është me i fort, dikush është me i dobët, dikush është me i zoti, dikush është me pak i zoti, dikush ka një aftësi të kufizuar dhe ata të tjerë të bullizojnë për këtë arsye. Pra, në konceptin më të thjesht, bullizmi ndodhë me i dobëti, nga të smonë dhe vënë në vështirësi më të doptin. Më i forti më të doptin. Më i forti më të doptin. Pra, që mund tjetë për arsyet të ndryshme, në aspektet të ndryshme të konceptuarit. Si perceptohet forta. Po, se si perceptohet. Dikush e percepton si bukuri, dikush e percepton si aftësi sociale, dikush e percepton si nxënësi më i mirë. Në kohën tonë, për shembull, forma më e përhapur e bullizmit ishte nxënësit e mirë bullizonin dhe nuk pranonin nxënësit e këqij që qëndronin aty të veçuar dhe nuk afroheshin. Ndërsa sot ka marrë forma... Duke sot është e kundër ta, nëzit e këshi... Në jo pak raste, ndodhe dhe që nëzënsit e mirë bullizohen për këtë arsye, kërcënohen për këtë arsye, dhe unë kam pasur edhe raste, problemesht
serioze psikologjike, një nxënës i mirë, i cili kërcënohet nga gjithë klasa që nëse ti do përgjigjesh, nëse ti do përgjigjesh mirë, kërcënohet me njësër pasojash negative. Dhe ai ishte përballë presioni që nga njëra anë mësonte se ishte nxënës i mirë dhe kjo gjë e vinte natyrshëm, dhe nga ana tjetër ishte pamundësia për të dëshmuar veten, për të reflektuar veten, për të treguar atë që kishte mësuar. Dhe ky fëmijë ka ardhur me probleme shumë të forta psikologjike të këtij ngërçi që ai përjetonte për të shpëtuar nga ky lloj bullizmi që ishte ekstrem. Kaq të vogël, një fëmijë mund vendoset në dilema mjaft të mëdha. Absolutisht. Çfarë duhet të bëj, çfarë rrugëzi dhe si mund ta gjej ai vetë si fëmijë? Dhe shkolla është një ambient, duke qenë për vetë faktin e organizimit, ku fëmijët janë për kohë të gjatë me njëri tjetrin, fëmijët janë për çdo ditë me njëri tjetrin, për disa orë rresht, domethënë në shkollë ata kalojnë më shumë orë se në familje, sepse në familje kur vinë, kur bashkohen me prindër, pra me shokun kalojnë shumë më tepër kohë, me moshatarët kalojnë shumë më tepër kohë, me klasën kalojnë shumë më tepër kohë. Dhe kjo i bën ata në një farë mënyre më të patjetër që le të themi jeta sociale kryesore është pikërisht kjo në shkollë për fëmijët e moshës shkollore. Dhe këtu kjo sjell edhe rrezikun e këtyre fëmijëve që përballen me probleme psikologjike, rrezikun e këtyre fëmijëve që janë larg familjes për gjithë këto orët, edhe larg, si themi, personave që në fakt duhet kujdesen, sepse moshatarët jo gjithmonë janë në gjendje ta kuptojnë problemin psikologjik. Jo gjithmonë janë në gjendje ta ofrojnë ndihmën e nevojshme. Jo gjithmonë janë në gjendje të marrin hapat e duhur dhe masat e duhura për ta zgjidhur një problem psikologjik që pikasin tek moshatari. Që do thotë që shkolla me gjithë benefitet është në disa aspekte, si kurse këta që po bisedojmë, mund të jetë edhe një element ku duhet pasur kujdes, një aspekt i jetës ku duhet pasur kujdes, sepse fëmija mund përballet edhe me probleme të cilat ndoshta vështirësohen për t'i menaxhuar edhe për t'i trajtuar ashtu siç duhet. Sigurisht që janë edhe mësuesët, janë dhe stafet e shkollave, patjetër pa i mënjanuar dhe pa i anashkaluar, sepse puna që mësuesët bën, angazhimi që mësuesët bën, gjithë stafet e shkollave në fakt duhet patjetër që çdo prind edhe çdo qytetar e di se sa punë bëhet nëpër shkolla. Por për fat keq, ne prindrit, shoqëria, presim që shkolla të fokusohet sidomos tek mësimi, sidomos tek procesi mësimor, sidomos tek mbarvajtja. Ne presim që fëmijët të mësojnë, të marrin disiplinën, të fokusohen tek ajo për cilën kanë shkuar, që është edukimi, dhe nuk mund t'i ngarkojmë, se shpesh herë prindrit ngarkojnë me pa të drejtë mësuesët për probleme psikologjike, për probleme sociale të fëmijëve. Sigurisht që mësuesi është aty, stafi është aty, por ne nuk mund të presim që ata të jenë super njerëz që të bëjnë punën, por të bëjnë edhe psikologun, edhe kujdesin për probleme psikologjike, edhe kujdesin për probleme sociale, edhe parandalimin, edhe trajtimin. Është e pamundur që një individ të bëjë këtë gjë. Patjetër që prindrit duhet të jenë aty për fëmijën, prindrit duhet të jenë aty për të kuptuar këto probleme nëse janë evidente, por dhe nëse janë, çdo prind mund ta kuptoj nëse ka diçka që nuk shkon me fëmijën. Dhe sigurisht me një bashkëpunim efektiv me mësuesin, me një bashkëpunim efektiv edhe me stafin psikologjik që patjetër është aty për të ndihmuar fëmijën, por askush i vetëm nuk mund bëj. Asnjëri cep i trekëndshit nuk mund bëj vetëm. Ka nevojë për komunikim, për bashkëpunim në mënyrë që të ndihmohet se cili fëmijë, dhe duke qënë se cili fëmijë mirë, edhe komuniteti, klasa, shkolla, janë ka shumë më tepër gjasa të jenë mirë, edhe sigurisht që e gjithë shoqëria është më mirë. Nëse pra fillon nga individi, klasa, shkolla dhe të gjithë. Jonida, ju përshkruat pak a shumë idealen se si duhet të funksionojë. Pra, prindi një komunikim sa më i madh dhe këtë do të ritheksojmë për të gjithë të rishikuesit që kjo është aja, është baza. Nëse nuk ka komunikim prind fëmi, asë gjithë tjetër nuk mund të funksionohet si që duat. E marim pa këte idealen, komunikimi prind fëmi, mësusët janë
kanë njohuri të caktuara të mjaftueshme për psikologjinë, që dinë të menaxhojnë situatën, të bashkëpunojnë me prindrit, pastaj është një psikolog ose dy ose tre që ka shkolla. Kjo është ideale. Fatkesisht, jo vetëm në Shqipëri, po në të gjithë botën ka aq shumë problematike, siç thatë ju, janë aq shumë dinamika, stafi e tjerë që ndoshta nuk i gjendet dot gjithmonë siç duhet, fëmijëve dhe problemet ndodhin. Tani të bëhemi më praktik, pra shkojmë pak, ajo është idealja. Në prakticitet, çdo prind që po na ndjek, a ka në një mënyrë që të kuptojnë do një shenjë që fëmija, për shembull, nuk po ndjehet mirë në shkollë? Ç'a mund të bëj prindi konkretisht në këtë rast? Patjetër që për çdo, kur flasim si mund ta kuptojmë një person që ka probleme të shëndetit mendor, në fakt është aspekti më i vështirë i mundshëm. Kushdo qoftë është e pamundur ta kuptosh. Por diferenca ndodh për persona që ne i kemi çdo ditë aty. Për prindin, është shumë e thjeshtë kuptoj diferencën se si ka ndryshuar sjellja e fëmijës. Çdo fëmijë është ndryshe. Dikush është më energjik, dikush është më aktiv, dikush është më social, dikush është më i dashur, dikush është më i tërhequr, dikush është më pasiv. Pra, individët janë të ndryshëm. Prindi e një në mënyrë shumë të mirë, ose është personi që e njeh më mirë fëmijën e tij. Që duhet të jetë komunikues, çdo prind e kupton ku fëmia ka temperaturë. S'ka, nuk ka manuale se si ti e kupton, sepse është ndryshe për individ të ndryshëm shenja simptomatika, por çdo prind e kupton kur fëmia nuk ndihet mirë. Çdo prind e kupton kur fëmia ka një problem. E njëjta gjë ndodh edhe për problemet e shëndetit mendor. Prindi e kupton që ky fëmia im që është i dashur, që është social, që është i tërhequr, që është i ndrojtur, diçka po bën ndryshe, diçka ka ndryshuar në funksionimin normal të fëmijës tim, ashtu si kurse është fëmija im, me karakteristika që ka fëmija im, por ka ndryshuar, nuk po shkon më me të njëjtën ndëshirë në shkollë, nuk po bën më me të njëjtën ndëshirë gjëra që kishte dëshirë të bënte, nuk po ndjek më me të njëjtin motivim, aktivitetet, sepse secili individ ka preferencat, motivet e veta, dhe ndryshimi këtyre dinamikave personale duhet të jetë një indicie për prindin që fëmia po përjeton mbase një situatë problemesh, mbase është një moment zhvillimi dhe s'ka asnjë problem, por duhet të jetë një indicie për prindin që është një moment për t'u marrë me fëmijën, për të diskutuar me të, mbase pse jo dhe për t'u konsultuar me një specialist për situatën që po kalon fëmia. Në shumë raste na vijnë prindër dhe thonë që unë kam fëmijën të vogël edhe nuk e di si ta kuptojnë nëse është mirë në kopësht, nëse është të rehat me edukatorët, apo situatat të tilla gjithë. Në fund të fundit ato pikpyetjet që çdo prind ka nëse fëmia është mirë, nëse fëmia ka një problem. Dhe në fakt, nëse secili prind kthehet në komunikimin me fëmijën, unë mendoj që kjo është shumë e thjeshtë. Për çdo prind është e thjeshtë kuptoj ndryshimet, ne s'mund pretendojmë që çdo prind kuptoj simptomatikat. Kjo është e pamundur dhe askush mund të pretendojë këtë gjë. Por në mënyrën më të thjeshtë mundshme, prindi e kupton kur fëmia ka ndryshuar. Prindi kur fëmia nuk po ha si zakonisht, i shkon mendja mos nuk është mirë, kur fëmia po nuk e di, po kollitet më shumë se zakonisht, mendon mos ka diçka. Pra, kjo që duhet të ndodhë edhe problemet e shëndetit mendor. Për shumë kur ka kollë që e të shonë të pediatri, të mjeku, në këtë rast do ishte gjëja më mirë të konsultoje me një ekspert fushës, pa tjetër, pra një profesionist shëndetit mendor. Kjo duhet filloj që në komunikimin prind fëmi. Shpesh herë komunikimi prind fëmi është pa tjetër që është një aspekt që duket sikur është i vështirë, duket sikur kërkon profesionalizëm, por në fakt është gjëja më e thjeshtë e mundshme. Komunikimi është baza e të qenit në një marrëdhënie të caktuar, në këtë rast prind fëmijë. Komunikimin nuk mund të presim nëse shpesh herë na vijnë prindet dhe thonë që fëmija është i vogël, po duhet të pres ca kohë sa të rritet, sa të më kuptoj, dhe kur ti je gati, unë do filloj të komunikoj, të shpjegoj si funksionon, se si është bota, se si janë njerëzit. Por kush e tha se kur secili person arrin në pikën që mund ta kuptoj? Komunikimi dhe marrëdhënia prind fëmijë fillon që në ditën e parë, që në momentin e parë kur fëmija vjen në jetë. Që në atë moment, prindi komunikon me fëmijën me mënyrat
se si komunikohet me një bebe, duke e përkëdhelur, duke e mbajtur afër, duke i treguar që je aty dhe me kalimin e ditëve, jo viteve, siç pretendojnë shumë prindër, ti komunikon dhe rrit mënyrën dhe stimujt e komunikimit me fëmijën, derisa fëmija do pyes, do diskutohet me prindin, ditë për ditë, dhe komunikimi është kujdesi dhe është investimi kryesor që çdo prind mund të bëjë për fëmijën. Ne presim nga prindit në shumicën e rasteve, presim që duke investuar në komoditet, në gjërat, në të mira që ata mendojnë që po i bëjnë fëmijës, i kanë dhënë atyre edhe jetën më të mirë të mundshme. Në fakt, investimi kryesor do të jetë koha, që do thotë koha, komunikimi, me fjalë, pa fjalë, ti t'jesh aty me fëmijën, për të kuptuar... Duhet fëmija t'jeti lirëshëm t'i tregoj prindrit, pa kjo besoj është edhe me idealja? Pa tjetër. Duhet në shqetësojnë e një fëmi që vjen në shkolla dhe mbyllet në dhomën e vetë dhe nuk ka dëshirë fare të ndaj eksperiencat që ka pasur në shkollë me prindin, pa ka një mënyrë që prindit është mirë që ta pyesi si shkove në shkollë, çfarë ndodhi, pse je pak sot si më... i e mërzitur, se të më përgjësi. Është të vërtet, në një mardhënje prind fëmi, ku ka komunikim, ku ka kuptu e shmëri, është shumë e thjesht të kuptohen gjithë shka, gjdo etapë, gjdo fatë. Fëmija është i lirëshëm të shprejt. Fëmija është i lirëshëm të shprejt, fëmija shprejt, në një moment të caktuar fëmija shprejt, një në gjdo moment, sepse asë njëri prej nesh nuk është gjdo moment me dëshirën dhe motivin për të folur. Shpesh herë prindeve të nësë a i vjen nga shkolla dhe të falenderoj shumë që e kape këtë moment, se a i vjen nga shkolla dhe e pyet prindit si kalove mirë, po tjetët që ndodhe sot asë i gjë dhe futët dhomën e vetë. Sigurisht që kjo është krejt normale, përse cilin prej nesh është krejt normale që në momentet të caktuara kemi jemi të lodhur, nuk kemi dëshirë të flasim, kemi atë qëtësin tonë. Sikurse në momentet të tjera kemi dëshirë ose kemi nevoj të ndajmë eksperiencat, të flasim me dikë. Dhe për prindrit, shumë e rëndësishme të kuptojnë se kur këtë fëmija im ka nevoj të flasë me mua, se kur këtë fëmija im ka nevoj të diskutoj me mua, të ndaj një problem, të ndaj diçka që ka bërë apo ka ndërmën të bëj. Sigurisht që fëmija nuk është marioneta e prindit, që prindit thotë erdhe nga shkolla, ajde ulu tash dhe më trego ç'a bëre sot, çfarë mendove, çfarë i the, çfarë tha. Ska se si të ndodhë, dhe në momentin që prindit dështon për këtë hapje të fëmijës, zakonisht përballemi me situatën ja ti nuk më tregon mua, ti kështu je, gjë që e thellon hendekun, i ndan akoma më shumë prindin nga fëmija dhe dëmton komunikimin. Dhe nesër, kur fëmija, apo çdo ditë, çdo fëmi, çdo adoleshent, por jo vetëm, çdo fëmi në çdo moshë ka nevojë të ndajë me dikë, ka nevojë të marrë mendim, dhe sigurisht për fëmijët, po pse edhe për adoleshentët, prindrit janë idealja, prindrit janë edhe në ato raste kur ndoshta fëmija ndjet i pakuptuar, është personi më i dashur, që fëmija ka nevojë të gjejë atë mbështetjen, kuptueshmërinë për gjërat që bën, qoftë edhe për gabimet. Dhe kur prindi dështon të afrojë këtë mbështetje, sigurisht që fëmija do largohet, sigurisht që fëmija do ta gjejë këtë mbështetje diku tjetër, te një shok, që mund të jetë model i mirë, por mund mos jetë dhe model i mirë, mund të jetë model që prindit nuk janë dakord. Kështu që është shumë e rëndësishme për prindit të jetë aty për fëmijën, për të komunikuar. Atëherë kur fëmija është gati për të komunikuar, nuk mund të presim që fëmija të jetë 24 orë, 7 ditë javës aty për të folur, që prindi i drejton mikrofonin dhe fëmija fillon flet. Nuk ka sesi, as kush nuk mund të funksionojë. Bën me skema këto gjëra. Nuk mund të funksionojë. Dhe të pretenduarit e kësaj gjëje thjesht e thellon problematikën prind fëmi dhe e thellon distancën e prindit nga fëmija. Junito në thash më parë, ka dhe probleme moderne, që ndoshta dikur, jo ndoshta, po është sigurt, shumë breza që përna ndjekin, nuk është që i kanë hasu më parë. Sot jemi në botën e teknologjisë, janë rrjetet sociale, dikur nëse një problem ndodhte në shkollë, mbetej në shkollë, dhe fëmija duhet priste ditën tjetër që të përballej me një problem, por sot për shembull, nëse ngacmimi nis në shkollë, mund të vazhdoj gjatë gjithë ditës për mes rrjeteve sociale. Pra,
ka fëmijë që ngacmohen me njëri tjetrin në TikTok, në Instagram, shkruajnë mesazhe të këqija, presione. Ose fillon ngacmimi edhe në media sociale, pa që më fare në shkollë, mund të fillojë edhe nga media sociale, po. Po, atëherë këtu na bëhet akoma më vështirë detyra si prindër për të menaxhuar situata të caktuara të fëmijëve. Kush është këshilla? Unë kam parë me shqetësim shumë fëmijë që nuk e di, prindit ndoshta nuk din që kanë rrjetet sociale, nuk i shohin. Shoh fëmijë të vegjël, vajza të vogla, që mund të jenë 11, 12 vjeç, 13 që lyhen si vajza të rritura, dalin ekspozohen në ca mënyra që s'janë përshtatshme për moshën, dëgjojnë djemë pasaj që dëgjojnë ca këngë dhe pasaj imitojnë ca modele, po mund të themi rrugaçësh që si dhe në keqë dhe pasaj përfshien në konflikte jo do mos dëshmërish pra të prekshme ku dhuna është e dukshme, po dhuna mund të bëhet edhe në përmjet celularve ku i bëjmë presione njëri tjetrit e tjerë e tjerë. Pra këtu ka vënd se ne përgjikojmë shumë prindit e kuptojmë që është shumë e vështirë. Jo, nemi këtu për t'i ndihmuar, për të kuptuar ku janë problemet për t'i ndihmuar. Mua nuk më duket normale që një nën nuk e ka idenë fare që vajza saj për shëmbull bën këto ekspozimet që nuk i shkojnë fare moshës saj. Ose që nuk e din fare për shëmbull që një fëmi mund t'jetë prej shumë kohësh e vinë mesaje kërcënuese në celular. Për qëfar duhet të bëjmë të rast? A jemi prapë këtë ajo që... Prapë komunikimit. Për mungesa e komunikimit. Që duke së për përsërisim... Po, për kësh baza, dhe me thënë, komunikimin e thamë, komunikimi është baza koha, komunikimi është baza investimi që prindi i ofronë fëmijës. Nuk mund të ketë asë gjithë tjetër nëse ti nuk komunikon, sepse ti investon edhe sakrifikon për ti blerë fëmijës një telefon, dhe jemi komplet në këto kushte, shkushumica e prindërve sakrifikojnë për t'i blerë fëmijës telefonin e fundit edhe nuk e ka një denë se qëfar ndodha ty me fëmijën e tyre. Që do thot që ti vërte ke sakrifikuar dhe me ndonë se sa krenarja mund që munda t'i blejt të bëj këtë gjë për fëmijën ti, unë me ndoj që ti s'ke bërë asë një gjë sepse ti nëse nuk arrin të kesh të gjesh në djeni të asaj që ka bën fëmija jotë me këtë pajisje, unë me ndoj që ti ke dështuar dheri në këtë pikë. Ti ke dështuar në të kuptuarin e asaj që ka pëndodhë me fëmijën tëndë. Sepse pa tjetër që media sociale me gjithë të mirat që kanë, por kanë dhe një limit moshe, që do thotë që në një moshë të caktuar, ose dhej në një moshë të caktuar, ti nuk e ke aftësin për të menaxhuar marrëdhëniet që lindin në media sociale. Ti nuk menaxhon dot një ftesë, ti nuk menaxhon dot një koment, ti nuk menaxhon dot një kërcënim, ti nuk menaxhon dot një kompliment, nuk ka se si ta menaxhoj fëmia këtë situatë. Dhe prandaj dhe media sociale kanë një limit moshor që fëmijët, duke qenë se janë shumicën e rasteve jashtë kontrollit prindëror, e bëjnë edhe e mashtrojnë edhe kapin profile me mosha profile false të ndryshuara. Që do thot që në këtë rast, prindi ka dështuar për qënë pran fëmijës. Prindi nuk po kujdeset për kujdesin basë që duhet t'i ofroj siguria. Në këtë rast, fëmija i ti është i ekspozuar ndaj kërcënimeve të shumta. Në më të thjeshtën e dukshme, por që nuk është as pak e thjeshtë, sepse mund të shoqërohet me një sër pasojash, fëmija mund përballet me kërcënime në media sociale. Pra ti kujton se ti e i qetë, i kam dhënë një pajisje... Mund të dalët e konfliktet me bashkëmoshatarët, po mund të jetë edhe më të rritur. Po mund të jetë edhe një rritur, mund të jetë edhe një person një rritur që... Dhe prindi, dhe që ndodhë, prindi është i qetë. Unë e a thotë, jam shumë i qetë se fëmijën e kam siguruar, e kam bylla të ndhomë, ngrotë, mirë, pastër, i kam dhënë telefonin e fundit dhe s'ka qa bënde, edhe është i qetë, vazhdojnë në aktivitetin e vetë, në basen punë, por vetëm këj moment që nuk të regon që fëmija jotë është i qetë, që fëmija jotë është i sigurët, që dhe ti si prind t'i është i qetë. Fëmija në të situatë mund përbalet me gjithë farë kërcënimesh, ftesash, komentesh, bullizmi, dhe fëmija mund të përbalet me
me persona që mund të kenë dhe probleme të shëndetit mendor, me persona që mund të kenë edhe precedent të caktuar të problemeve me ligjin, dhe patjetër që kanë ndodhur, dhe fëmia, edhe fëmijët në këtë rast, fëmijët janë përballur me probleme që kanë shkuar deri në ekstrem për shkak të mungesës së aftësisë për ta menaxhuar dhe për shkak të mungesës së komunikimit me prindin për ta ndarë këtë situatë të vështirë, se ky prindi e ka siguruar fëmijën, po fëmija nuk guxon, ky fëmija që ka gjithë që jeton në këtë luksin me sakrifica që i ka mundësuar prindi. Fëmija nuk guxon të ndaj që prindër të dashur mua dikush po më kërcënon, që mund të jetë i rritur, që mund të jetë një person me probleme, mua mbullizon, mua më kërkon këtë apo atë favor dhe unë nuk kam se si ta menaxhoj këtë situatë. A më ndihmoni? Fëmija në shumicën e rasteve fëmijë të tillë nuk e kanë këtë mundësi ta komunikojnë këtë me prindin, sepse do përballen me një qëndrim komplet tjetër, domethënë do fajsohet fëmia, do fajsohet fëmia për përfshirje në situata të tilla dhe fëmia nuk e di shumë mirë që nuk do ta marrë mbështetjen. Dhe fëmijët e tillë në jo pak raste, sikurse edhe kemi ndjekur, kanë pasur edhe funde shumë edhe fund tragjik, sepse pikrisht për shkak të mungesës së komunikimit dhe ndarjes së problemeve me prindin. Jonida, fatkesish arritëm në fund të emisionit, po dua ta them një gjë, do marr pak minutazh në programi. Kam hedhur dikur idenë dhe besoj, unë jam i bindur që duhet bërë kështu, nuk e dija do të ndani të njëjtin mendim. Ne shpesh herë çojmë fëmijët në shkollë të mësojmë matematikë, histori, fizikë, por ndoshta mos duhet bërë edhe një lëndë vetes se si të menaxhojnë emocionet, mendimet e tyre, pra një farë trajnimi, stërvitje, se si një fëmijë të përballoj, se në fund mund të jesh shumë i zotë në matematikë dhe në fizikë, po në jetën e përditshme mund mos dish të krijosh marrëdhënie të shëndetshme, mund të biesh viktim shpesher i njerëzve jo dashamirës. Andane ju të njëjtën ide, do ishte mirë të krijonim një lëndë të re në kurrikulum. Plotësisht dakord, domethënë do inkurajoja një ide të tillë, por jo vetëm, domethënë në momentin që të kuptojmë gjithë se sa e rëndësishme është të flasim për ndjenjat, për emocionet, për atë që na shqetëson, për atë që në një farë mënyrë na bën të mos ndihemi vetja dhe kjo gjë të fillojë që në familje, domethënë kjo është një aftësi që çdo prind duhet punoj me të, duhet ta ketë dhe duhet mundohet ta përmirësoj sa më shumë, pa tjetër që në shkollë është do ishte një aspekt të shkuar. Të shumë për gjithë informacionin që dhamë. Falemderit juve, edhe ju presim në emisionet tashme. Falemderit. Dashur të shikues, kjo ishte pra dhe emisioni për sot, Gjerasin të falenderoj dy sponsorat tanë, kompaninë e vërë dhe ujnë e saj qafshtama, si dhe Universitetin Katolik Zoja Këshirit Mirë. Bashkëshimi javën e ashme, mirë pafshim.